Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Duhet mos harrojmë se me kalimin e kohës, veçoritë thelbësore të rigjuhës do të bëheshin më të qarta. Fjalë si i saj zvogëlohej për herë më shumë, kuptimi i fjalëve bëhej për herë më kufizuar, kurse mundësitë për t'i përdorur në mospërputhje me rregullat zvogëloheshin gjithnjë më tepër. Ky është një tekst i mrekullueshëm i Orwellit, i cili gati duket sikur ai ka shkruar një manual se si në një farë mënyrë fjalët mund të gjuha, mund të manipulohet politikisht për të prodhuar një përbindësh. Për të manipuluar politikisht. Po. Pra për të prodhuar një përbindësh i cili në thelb është apati shoqërore dhe është apati politike. Po, patjetër. Patjetër. Shikoj, çdo regjim diktatorial, çdo regjim i bardhi kush i zi qoftë nis me gjuhën. Jo vetëm diktatorial, edhe regjime. Prit, se do vi. Shikoj, diktaturën ti e perceptuar ta e mësuar ta perceptosh në formën klasike, po edhe kur është kapilare dhe nuk është e tipit klasik, është diktaturë madje është çik më keqe. Atëre revolucioni francez e nisi, ke një tekst shumë bukur që është Lafargu që flet për revolucionin francez, e nisi duke, po themi, duke sulmuar gjithë fjalët e aristokracisë, pike preciozët qesharaket Molierit, i cili tallet pafundësisht shumë me këto mënyrat baroke të shprehurit aristokracisë, për të cilin për shembull qiriu ishte plotës i diellit, jo qiri, ndërsa pas qyra ishte këshilltar i bukurisë, jo pas qyr. Dhe që këtu nis, në fakt anatemimi i përmes gjuhës i anatemimi i krejt një shtrese. Po, në të folurës aulike, po themi. Po, eksakt, folurës baroke aulike të aristokrate. Okej. Okay. Dhe filluan të sulmoheshin të gjitha fjalët pa dallim, sepse duhej përmbysur, duhej arritur në revolucion. Gjuha thotë sosyri si ka qef revolucionet. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që siç shkruan Lafargu, të nesërmen e triumfit të revolucionit të borgjes francez, Franca u gdhi pa gjuhë, sepse duheshin ripeshku gjithë fjalët që u hodhën plera me damkën e papërdorshmes. Dhe ndodhi pastaj riabilitimi. E njëta gjë ka ndodhur në Shqipëri, e njëta gjë ndodhi në Itali me fashizmin. Një mal me fjalë nuk përdoreshin dot më, forma dialektore nuk përdoreshin dot më. Po, në Itali ka qenë interesant, në ndryshim nga Shqipëri, për shembull, në Itali format dialektore u luftuan shumë, edhe De Mauro shkruan për këtë, por nga ana tjetër për shembull format baroke aulike të folur u çuan në ekstremet e tyre. Le të mendojmë për Gabriele D'Annunzio, që është, po themi, poeti emblem i fashizmit, i cili ka një gjuhë. Po patjetër, sepse një diktaturë ai ishte një revolucion i pari francezik. Kjo është një diktaturë nuk duron dot plurimon. Plurimo është themeli i demokracisë. Diktatura është shumësia. Diktatura do një. Kështu që dialektet vinin si forma alternative të shprehurit. Si thot Anton Pashku ke romani Oj, një televizion, një novel, një roman. E njëta gjë ndodhi me Shqipën. Do me thënë përmes një mbas themelimit të standartit dhe me që se kemi dhe 5 vjetorën e standartit tani, mbrin një shkres nga Mameqeu, 78-ës, e cila e urdhron çdo lloj do me thënë enti publik, si privat s'kishte, i cili duhet përdorte, jo vetëm duhet përdorte vetëm standardin në shkrim, me shkrim dhe në të folur, që është gati pamundur. Dhe estradat madje autorizohen si tilla, mund vjen me qesh kur dëgjoj estradën e Shkodrës që torturohet me rotacizmin dhe më shumë bën për qesh një shkodran që flet me rotacizëm dhe pa pasaportë së estradës. Dhe në të vërtetë dhe pastaj jo vetëm po ndalohet çdo lloj forme tjetër. Tani këto ndalesat janë të thjeshta, janë këto manipulime të vjetra. Edhe këto që thot Orwell janë manipulimet vjetra. Tani kemi hyrë në manipulimet e reja. Kemi hyrë në manipulimet kur një fjale doja përcaktosh ti me zor kuptimin. Po, pra, tamam në mbivendosjen, në mbivendosjen e senset, do ti rikthemi të lutem mbas këngës, do luhet tani që është What It's Like nga Everlast, do rikthemi pjesën e fundit. Okay. Kemi hyrë në fazën e fundit.
të podcastit e sotëm, të çdo gjë ashtu si duket, po flisnim pikërisht për manipulimin gjuhësor, lexuam një tekst Orwellit, dhe jemi në një nga po themi metodat, në një nga mënyrat që është edhe mënyra më bashkëkohore dhe më përhapur, që është pikërisht veshja e një fiale me një kuptim të ri, si kuptimi i vjet, i vetëm, pra po themi një risemantizim, i cili nuk lë vend për për konotacione të tjera. Tashi, le t'ja bëj një korrigjim vetes unë. Është metodë bashkohore, po që na rrjedh që nga antikiteti, në të vërtetë, sepse po ta shikosh dikur fjala barbar nuk ka dash thot fare ti do të thot sot. Është një fjalë onomatope, varvaros, që do të thot vërvër, bërbër, që është cicërima e zogut. Dhe për cilën grekët qymotit quajnë të tillë të gjitha popullata që për ta që ishin të huaj edhe për ta flisin gjuhë, po kaq pa kuptueshme nga grekët. Dhe të palatuar. Më pas u bë palatuar. Fillimisht është thjesht që nuk e kuptonin, siç është historia e zogut. Më pas kur kultura greke mori hovin që mori dhe okay, u ngrit aq lart sa mund shikonte nga lart poshtë. Filloi të shikonte nga lart poshtë dhe barbarët ishin të palatuarit, nuk ishin më të pakuptuarit. Nuk ishin thjesht palat, nuk ishte thjesht një onomatope. Varvaros, po ta pyesësh këdo sot barbar, çdo të thotë, do të thotë që është një njeri i pakdhëndur, nuk të thotë njeri që është njeri që se kupton. Okej. Okay. Një njëta gjë ndodhi me latinishtën. Clandestino, për latinot nuk do thotë asgjë më tepër se sa clandestino, pra me fat të panjohur. Po ta shikosh kështu ana jemi të gjithë clandestin, se kush e di çfarë fati ka? Asnjëri nuk e di fatin e vet, për paqë ndonjë në i te i qyrës i fatit që në i po Sibil, po e Sibil, po nuk e di fatin e vetë, kështu që më pas klandestin u quajton ata që endeshin në kërkim të fatit tyre dhe mori konotacion negativ, pra ju përcaktua kuptimi i fjalës. Gjithmonë më tepër bëhet ky manipulim gjuhësor që unë të të mbush me fjalë të cilat, me të cilat ti të kuptosh atë që them unë dhe vetëm atë. Për shembull, nëse unë të them nëse unë të them diçka si armik, si rrezik, si etira tira, po ti thash unë, kuptohet që unë jam me ty, jam në krahën tënd dhe po dua të të mbroj nga një keqje madhe, po dua të të krijoj një ndjesi frike në cilën ti tek unë të gjesh një stres. Për shembull, jo më larg, po në gjithë Evropën gjatë shpërthimit të pandemisë së Covidit, shpërtheu një ligjërim lufte. Ishte armiku, ishin viktimat, ishin betejat e tjera të tjera. Po dhe, në përgjithësi ligjërimi që lidhet me virusologjinë, me imunologjinë më radhë rimer shumë nga ligjërimi ushtarak. Po pse? Pse e rimer? Sepse ti duhet të krijosh, patjetër duhet ndihesh patjetër në gjendjen e luftës. Është një luftë me edhe fjalët, me gjendje emergjence, shtetërrethim, e ku duhet gjithë me radhë, gjithë ato mbylljet, shtetërrethimi, ora policore që qëmë ne, po që shtetërrethim, e ku duhet gjithë me radhë, i krojnë ty brënda vetës gjendje luftës që ti të shikosh me sy nga shpëtimtari. Është në gjithë një, le të themi, një rimodulim i kumteve. Tani, pa hyrë në detaje, unë duhet them një merak të matë që kam, të me thënë. E rimarë aty ku e thash, demokracia duam s'duam ne, është i vetmi, është sistemi më i mirë që kemi mundur të ndërtojmë. Nuk ka një sistem sot për sot me njërit që kemi më të mirë se demokracia. Dhe jemi me fat, sidomos shqiptarët e kanë shumë qartë ç'do të thotë jetosh demokraci. Problemi është kur demokracia zbrazet nga arsyeja, kthehet në një formë boshe, e cila nuk ka nga edukimi, kthehet në një formë boshe. Unë nuk besoj në asnjë, për çdo gjë ka një vaksinë, okay, edhe Covidi ju gjet vaksina. Unë nuk besoj në asnjë vaksinë më të mirë për demokracinë sesa themelimi dhe futja me forcë në shkolla e analizave gjyqësore si këto që bëmë ne, këto të vogla që provuam të bëjmë këtu, e analizave gjyqësore mekanizmave të ligjërimit. Aman hiqini ca orë, le t'i heqim ca orë analizave për kurrefjalët dhe kallëzuesit, dhe t'i lëmë orë shumë më tepër, është koha globale, jo vetëm shqiptare, për t'u vaksinuar për mbrojtje demokracisë, për ta fuqizuar syën. Është koha për të kuptuar cilat janë mekanizmat që përdoren në ligjërim për të manipuluar ty që nga një reklam e deri tek vota, pas sepse problemi është shumë i thjeshtë. Në fund, nëse njerëzit duan të manipulohen, le të manipulohen, po të paktën manipulohen me vetdije, jo pa e ditë që po manipulohen. Të zgjedhin të manipulohen, jo të jenë viktima një manipulimi gjyqësor. Vetdijësimi mbi rolin e mbi mënyrën se si përdoret gjuha për të të thithur ty,
për të të bindur ty, për të të joshur ty, për të të varfruar, për të të varfruar ty, mendimin tënd, për të referuar vetëm ndjesive tua dhe jo më logjikës tënde, është po themi vrasja e parë dhe e qëndrueshme e demokracisë. Dhe unë besoj që nuk ka mënyrë më të mirë me mbrojtje demokracinë këtu dhe gjithkund sesa vetëdijimi në shkolla se si funksionon mekanizmi ligjërim. Pra si e marr unë gjuhën dhe e bëj mjet komunikimi, me duke futur çdo gjë timen me qëllimin që të të bind ty për atë që unë dua, që atë që unë dua ti të marrësh vesh. I ke vënë ligjërimet gjithmonë më tepër, ligjërimi politik nuk është më neutral, është bërë shumë personal, shumë e shënuar, shumë ndjesor etj etj. Pse? Po sepse zbret nga abstraktja ke personale, ke konkretja, që ta, nëse bësh një birrë, ja, është një birrë filozofike. Patjetër, patjetër, sepse ti për ta hapur, për ta dekodifikuar, se ne kemi atë që jep, pra dhënësin dhe marrësin e mesazhit. Marrësi merr dhe dekodifikon. Ti të duam patjetër çelësat e mia, nëse unë mbyll jo në mënyrë neutrale, nëse unë përgatis ligjërimin me mënyrën time, ti do ta zbërthesh sipas asaj që unë desha të thoja. Koha kur Hamti Damti thoshte që rëndësika që unë dua që kjo fjalë të ketë të kuptim dhe Liza i thoshte jo, po kjo fjala s'e ka këtë kuptim, si mund të duash ti? Se puna është se tjerët nuk e njohin, thoshte Liza, puna është Hamti Damti se unë jam shefi. Tani Liza është shkruar kohë përpara, tani manipulimi është shumë më i hollë. Dhe natyrisht ai që shefi ka menduar për mënyra më të pashme të manipulimi gjyqësor, po më pak të dukshme. Edhe kjo është një gjë botërore, le të themi. Deri para 30 vjetësh diskutohej në Itali, kishte debat me zgjuetarëve nëse ligjërimi politik i takonte apo jo gjuhëve speciale, siç është ligjërimi i filozofisë, ligjërimi i fizikës, i kimisë etj etj. Dhe mbasi diskutimi nuk po rritet të rreshtojë arsyet, u dakordsuan, po debati zgjati me vite, u dakordsuan, po sepse italishtja kishte akoma të folur në errët të kohës Aldo Moros, po themi nuk kishte ardhur akoma Berlusconi. Ai që i pari që theu ligjërimin abstrakt, neutral dhe solli e 12 vjeçarët, po themi, që thoshte votusim ka, po themi, mendimin e 12 vjeçarit. Okej. Okay. Dhe patjetër, kjo jepet këshillë rëndom për ligjërimin politik. Për shembull, në Amerikë thuhet që ta kuptoi gjyshja. Ta kuptoi një dikush i klasës 4. Kjo ishte gjëja që i thonin gazetarët e Fox News nëpër trajnimet politike që bënin, që në thelb nuk është premtuese. Absolutisht jo. Sepse në thelb është degraduese. Patjetër, është përjashtimi i arsyes. Përjashtimi i arsyes në një farë mënyre. Atë që mundua të vras ose të kontrolloj vllai madh ishte arsyeja. Ai e bëri me metoda të tjera, metodat kohët kanë ecur, metodat janë rafinuar. Kështu që neve të gjithë jemi të kënaqur, mendojmë gjithë më pak. Dilema Sokrat i vujt apo deri kënaqur është dilemë vjetër. Vjen mbetet në fuqi. Unë të falenderoj shumë që shkolla ana shkolla. Shkolla. Shkolla po jo vetëm shkolla. Shkolla, por unë mendoj që një punë shumë të madhe mund të bëhet dhe leximi. Patjetër. Unë do mendoj që të them një gjë nga duke fol me përkthysin e 1984-s, po më thoshte që nga disa të dhëna që shpia botuese kishte marr, për dall rezulton që 1984-a të jetë një nga librat më të shitur në Shqipëri në vitin Fantastik. E fundit. Ky është lajmi më i mirë që po vjen. Që do thotë që të gjitha këto edhe pasazhet që ne lexuam sot për rëndësinë e manipulimit gjyqësor, pa dyshim që arrin edhe njerëzit kam idenë që do e kenë një lambushk të ndezur në kokë. Të falenderoj shumë që isha sot me mua. Të falenderoj shumë për bisedën, ju falenderoj të gjithëve ju që na keni dëgjuar. Ne sapo mbyllëm episodin e 7 të podcastit Çdo gjë ashtu si duket, do të takohemi të njëjtën që vjen tek eteti. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.